Ne do të shëndrojmë tek zhvillimet politike dhe më konkretisht në kampin e djathtë, do të kemi në këtë moment në një lidhje me Skype deputetin e Partisë Demokratike, zotin Sajmir Koreshi. Përshëndetje zoti Koreshi. Përshëndetje. Çfarë u diskutua, faleminderit juve që jeni këtu. Çfarë u diskutua sot në mbledhjen e grupit edhe çfarë vendime shumorën konkretisht? Vendimet akoma nuk janë marrë në diskutim, kështu që akoma jemi më nxorrë në kohën e vendimeve, me të drejtën. Absolutisht diskutohet situata e rënd politike që përkalon vendin dhe sidomos masat që pritet me ndaj deputetit të Partisë Demokratike, ku grupi parlamentar i PS-s e pas ka vendosur që gjithë deputetët e Partisë Demokratike të punojnë me 30 ditë, pra në ndërkohë që akoma komisioni etikës, sekretariati etikës ku mbaj pjesë, nuk është mbledhur të flasim mbi faktet dhe ato çka ata pretendojnë. Unë mendoj që i ka futë gjithë me fesë, edhe pas kanë vendosur që ditën e hënë në të tek grupi tyre parlamentar që punon me 30 ditë çdo njëri prej nesh. Ndërkohë 23 deputet janë dërguar për procedim në SPAK. I tre mbeni hetimit, pasi ministri Brendshëm ju akuzoi ju edhe kolegët tuaj për shkatërrim të pronës me zjarr dhe goditje për shkak të detyrës. Çdo njëri nga deputetët absolutisht nuk u mor me karrikën e ministrit, ta maj pavarësisht se i kishte heqë vetllat, njëra vetëm që kishte pas kohë të dyja. Problematika është që nuk më intereson fare çfarë thot ministri Brendshëm. Ministri Brendshëm kujtoi se nuk kemi një diktaturë, e dyta marrin një herë votat e qytetarëve për të bërë edhe një deputet, pastaj mund të dihet të flasi se si mund të intimidohet apo shantazohet apo të bëhet presion opozitës. Koha e diktaturave dhe këtyre llafeve të ministrit Brendshëm fillojnë me luftë dhe me burg për opozitë dhe ka marruar në qoftë se SPAK-u është më rëndësishme një karrige e secili deputet, më rëndësishme se hajdutëria, krimi organizuar dhe vjet e galopante që kjo qeveri ka bërë këtë shteti, atëherë le të përmbledhet merret me opozitën për karrikën e gjithë secili që nuk kalon 30.000 lekë vjetra, edhe të lej incineratorët e gjithë këtë me radhë, qoftë dhe krimin organizuar që ky vetullhequr i ka për detyrë që të merret, mbështet të merret me karrikën e parlamentit. Po ashtu ju sot bët edhe një padi në SPAK për disa deputet Partisë Demokratike. Ishte kjo një kundër përgjigje? Jo, unë që ishte një kërkesë e vonuar, mendoj unë, sepse a institucion tashme ka përdosur një vendim konkret të gjykatës kushtetuese, a parlament ka përdosur dhe de facto e ka gjëbërë sistemi ndarjen e tre sistemeve, pra ati se dy ishin bërë gari, po tretën e ka përdosur të pak në të një nga do pikë të cilët i kështë dalë jashtë kontrollit, dhe ju paci me votën e tyre odi poshtë atë që ka kishtë urdhëruar me vendim në sa gjykatë kushtetuese, kur de facto i kishte urdhruar në dy, dhe kishte vetëm sa nuk kishte sharë në vendimet e saj, më njërën harbuqe, të cilë kishte trajtuar pas të socialiste, vendim dhe rëta gjaqës. Pra ta, i mbroj njës dhe vetë. Po pse pikërisht në këto moment? Ju kuptoj, po pse pikërisht në këto moment e bët këtë, po themi, ishte një lloj kundër përgjigje e ky veprim, apo çfar? Jo, si që i kone përgjigji, ishte mos reagim nga parë në socialistë, partijë socialistë për respektimin e kushtetutët, shtetë i legjoj dhe dy standartizimin që ata i bënë si Olta Gjashës të më rëvinë Seljani. Pra, ku kemi vendim gjykatë kushtetutët cilë ata nuk e respektojnë, ndërkoj që nëzorë një urdhë ekzekutim për arrestim e ti bëndaj 24 orësht dhe dënuar për një verë penale që asin Shqipëri nuk është dënuar sot në burë përveç e rëvinë Seljani. Pra, ishte rasti pa precedent, po thoni, arrestimi zotit Seljani? Pa, tjetër, jo rasi precedent, po është unik në lojnë e vetë, unik, e pa precedent në unik, sepse është bërë qëllimisht, sepse mund të quhet i dënuar qatë dush, sepse gjykata ka i bindur brendshme. Po përsa i përket ka rreca rrethana që gjykata në dhënien e dënimit dhe masën e lojnë e dënimit me në konsideratë. Në besoj si një deputet, njëri pa dënuar më parë, njëri që nuk është ka rrezikshme një për shoqërinë, në vetë vete dënimi që ka rehabilitimin, në besoj se zoti Seljani ishte në një qytetar që është model i keq për rinin dhe nuk do duhet të rehabilitohet. Kështu që në të kushte, mendoj që kjo është një vendim tërësisht politik për këta gjyqtarë që këshime qërë të i këshim pak në gjukat të lartë.
E kuptoj. Ndërkohë nga ana tjetër Partia Demokratike ka vendosur të mos shkojë në komisione dhe të shkaktojë kaos në kuvend. Si do të veproni kur 11 deputet pritet të marrin masa disiplinore dhe 23 të tjerë përballen me drejtsinë? Ne nuk e dim nga 11, janë 23 edhe për masë disiplinore dhe për bajti lekë shkarrikeve, po ashtu dhe janë të njëtët deputetë, ata 23 që janë paditur dhe në SPAK, dhe po ashtu për masë, sepse ju tashmë dijet, policinë kanë këta dhe këta kanë bledosë grupi parlamentar tyre, se kush do të paditur në SPAK, kush mërë masë dhe sa ditët marrë. Që që jemi 23 deputetë sot që do të marrin masë administrative, ta do të bëjnë tre herë për i karrike, për njerë që ta paguash karrike, dhe karrike është e çdo deputeti, nuk e morëm Spiropali, dhe ty e ka Spiropali karrike, gjithse cili për deputet ka marrë karrike në vetë. E dyta të dënojnë, të heqin rrogë dhe dënojnë me mëspare pjesë në komision dhe në parlament për një periud të ta që ta bëjnë tre auditore. Dhe treta të dënojnë të qojnë në SPAK, pra tre kërkesa për dënim për i garrit. Ndërkohë nga ana tjetër, Partia Demokratike ka kërkuar qeveri teknike, është dhënë edhe përgjigja nga ana e Zotit Klosi që ka thënë që kjo gjë nuk bëhet. Si mendoni se mund të arrini këtë, Zoti Koreshi? Edhe diktatorët deri në 5 minutën e fundit, pritimit tyre gjithmonë kështu kanë mbajtur këto pretendimet, e njëjta gjë ato Partisë Socialiste. Shikojmë nëse ka apo jo mbledh qytetar që Zoti Klosi ta përkthej pastaj, nëse do jetë dakord apo jo për qeverinë teknike. Kam një pyetje tjetër sa i takon kauzës Zotit Berisha me arrest të pije dhe Salianit në qeli. Mendoni se të dy këto, po themi, momente të rëndësishme për Partinë Demokratike do të frymëzojnë qytetarët që të bëhen pjesë e protestave që nisin në datën 7? Qytetarët nuk duhet vetëm prej këtyre dy, pavarësisht të dy standardizimeve që ka pas komisionet ose këshillat për kadër, si ai mandate, imuniteteve ndryshe për Zotin Berisha, ndryshe për Arben Ameta së kohe, për masat që u morë. Ju do të shikoni që ndryshe është marrë dhe për Zotin Saliani dhe ndryshe u bë për Olta Gjashkë nga kuvendi. Pra janë dy standardizime thelbësore që sa e që është një i opozitës, masat janë që kushtetuta dhe ligji bëhen letër higjienike, ndërkohë kur janë të tyre mazhorancës prevalon vota atyre sepse ata kanë binë e brendshme. Por njerëzit përveç këtyre, patjetër që janë element domethënë se përgjithësisht që lidhet opozitë, patjetër është shkak kryesor, por mendoj qeveria teknike dhe aty ku kjo qeveri ka vesh qemi gurmaz këtyre njerëzve, krimi i kanë mbanë Shqipërisë, vjedhja e çdo pllëne tokë publike, buxheti i shtetit, cilë me një senator, pa një senator e tjerë me rajë dini, sepse mire denoncime, krimë organizuar këtu me skajtë që të tëtë, unë besoj se ka kaj shumë kosë, për spavut me të me karrike, se sa me skajtë dhe deputetet dhe ministrat e pësës të përfshirë në aferat kriminale, do të qërë e unë në shtetërore. Që që populli dele për këtë moskritin e pensioneve, për papunësim, për ikje në njëzë, për shpopullimin e shkolla, për mbyllën e tyre, për shkatërimin e sistemin e mjekësor, ju keni parë që ka ndodhë ekologjiku, pra ka shumë, apo i parë, fondet i parë të vjedhura, apo fondet e tjera të BES nga ministri që sot është në kokët burgut, pra për shumë e shumë të këtyre faktor, populli ka se sa vetëm për dy element, ka shumë lëvë dhe ka shumë padrejsi për të protestuar sa kësa radhë do të kështë se cilit e stenojmë lëfin e ti për para ose në rrugët e Tiranës. E kuptoj, në fakt, Partia Demokratike gjithmonë ka zgjedhur këto forma për të përballur me qeverinë, ka patur protesta masive, por duhet të themi që nuk është se ka patur rezultate. Nuk mendoni se duhet gjeni një strategji tjetër? Koha e strategjive dhe fjalëve nga të foltore parlamentit ka mbaruar. U mendoj që asnjëri nuk i rreth, sepse ju keni parë vetë se vetë kryeministri është i vetmi kryeministër, mendoj botror që nuk i përgjigjet thirrjes së parlamentit, mendoj që e ka quajtur si aneks as dhomë të shpisë ti, me ka quajtur si aneks shpisë ti parlamentit, pra kujtojnë që çdo gjë varet tërësisht nga ai. Kur drejton qeverin, parlamentin, ju keni parë më tashmë ka një shkrije me disë ekzekutive legislativit, nuk është e pyetur shumë, përdhosje që i bën figurës parlamentit duke mos dënjuar të shkojë asnjëherë, bën që
faktet apo të fjalimet tona, pavarësisht me të drejtë apo të drejtë, të marrin një nuancë komplet si puna saj të fjalës e Merera, ose shprehjes së fjalës e Merera, që që unë mendoj që njerëzit ka nevojë për akte më të forta se sa për fjalët tona, fjalimin e tona, pavarësisht do me thëmë se dhe pavarësisht denoncuese, por që në fund fundit që jaman konsiderat asë në organet disbatuese për në gjithë në një kryesisht, në jetim kryesisht, shmira, taj, mira faktë denoncime, po kur asë një nga prokuroria ose nga organet disbatuese është nisur, ndërkoj që ai shefi policisë sot, ai vetë udhëhequri ministrisë, me njëherë sot foli si ku me qenë kryu, as Mehmet Sheva, po këta tjertë, ka drejtë zbiu se ka bërë në konë që terrorizon të gjithë miljetit se ka bërë në të lojtë deklaratës. E kuptoj, ndërkon nga anë tjetër Partia Socialiste e ka nisur tashmë fushatën, jo sot, por prej disa muajsh. Protesta dhe revolta do t'jenë fushata e Partisë Demokratike, apo do t'ket një fushat dhe krasë saj do t'jenë dhe këto të tjerat? Po pse gjykohet kështu? Ju keni mbajtur, ju dini keni. Duke qenë se e nisni me protesta. Duke ditur se ka pas të gen, tigan, legen, kusi, def, gërnep nga anaj Tiranës dhe asë njëherë program, ju dini që nuk është bërë asgjë për këtë milje gjithë, se ko e vetëm është bërë e gutëri. Atëherë, unë mendoj që krasë, Partitë Demokratike gjithmonë ka pareqitu dhe ka dhenë, pa tjetër ka pas një kontribut veçantë për të shërqarë dhe si do të drejtoj qeverim, pra ka pas një program të rësisht të mirë menduar, por nuk është se ka interesuar shumë miljetit, më të përse 20.000 lekshës për hedhin e votës, apor gjitha tyre punojësve shtetëror, që ju thoni ka filluar, po ka filluar punë punojësve shtetëror, gjitha ta tje, po tja marrë Binet Becit në Shkodër, tja marrë një nga njërë për sërretën e tje, të gjithë punojësve shtetëror, të cilët kanë lëmë punën e tyre për të bërë pjesë e ati takimi. Edhe kjo nuk është normali një shtetë demokratikë, gjithse si sot kemi nga në 85.000 që e kërja partijë demokratike, kemi 200.000 punojës të administratës shtetërore me 700.000 njërës të lërguar. Pra, sot qokat po bërë vendre në punës, lozit me bukën e gojës me presionin në administratë publikës se me foto votë në tyre, dhe ndaj që mendoj që fjalimet apo mesajët, kumëtim plotë, apo dhenje një të qërem bërja se si do tjetë taksa e shesë, të tjemë rrë nuk i dreshon shumë njërëzën më tepër se sa lërgojë të qeverin krimin. E kuptoj, unë ju falenderoj, zotë i Koreshi, që ishit në studio me ne. Respekt. Falemderit.